për debatin. Naim Gashi, profesori. Baton debati sa i përket kryesisht me qenë se ishte tema e parë, u fokusua tek rivitalizimin fakt i ndërmarrjes Trepça. Pritjet e mia kanë qenë që partit konkurrente në këto zgjedhje do të vinë me plane konkrete se si do të bëjnë rivitalizimin e Trepçës. Në fakt debati u zhvendos nga investimet të cilat janë imediate për zhvillimin e kompanisë në problemet sociale për rreth kompanisë, të cilat me të vërtet janë probleme, mirë po i nuk janë parsore. Trepça nuk u tha, sot në Trepç që nga pas lufta janë investuar vetëm nga institucionet vendore dhe donatorët ndërkombëtar, mbi gjysmë miliardi euro, qoftë nëpërmes pagave, pajisjeve, investimeve të tjera. Dhe kthimi, të cilin e ka pas ekonomia dhe qytetarët, janë vetëm pagat të cilet i kanë marrë ata punëtor, dhe në fakt nuk ka asnjë kthim as në rend, sa i përket shfrytëzimit të minjerave dhe as ndonjë fitim që është kompani publike me sjell shtetin. Ajo që ka pasur ishte tendenca që Zotja Broshi synonte që t'jepte një karakter historik Trepçës, nostalgjik historik, mon argumenti ty i ti bazohej atu, kryesisht. Zoti Luka, pritjet e mia kanë qenë që do t'jetë më i përgatitur në debat me qenë se ka qenë minister dikasteri të cilit e ka mbuluar Trepçën. Në fakt, nuk tha asgjë konkrete. Zonja Bajrami përmendi një fakt shumë interesant që mendoj që duhet i parapri investimeve në Trepçë dhe ajo është një plan fizibiliteti konkret sa i përket rimëkëmbjes së kompanisë. Dhe polemikat kryesore mes zonjës Bajrami dhe zotit Abrashi ishtin se njëra qeveri e ka bërë ligjin dhe tjetra e ka bërë statusin, në fakt statutin e Trepçë. Në fakt, edhe ligji edhe statuti është votuar nga të gjitha partit parlamentare në Kosovë, nga të gjithë deputetët e Kosovës. Pas një vot kundër ka kaluar statuti Trepçës dhe dim ne që dikun mbi 80% statuti Trepçës është amandamentuar në për komisionet parlamentare, ku të gjitha partit parlamentare të Kosovës kanë pas antarë. Në fakt, nëse ekziston dhe një merit, ajo është e shpërndarë të parlamenti Kosovës, ku gravitojnë të gjitha partit politike në Kosovë. Në fakt, debati zgjedhor nuk do duhej fokusohi se kush ka miratuar statutin ose ligjin, në fakt do duhej të fokusohej se si Trepça të bëjë atraktive për disa çështje. Pritjet e mia kanë qenë para. Trepça aktualisht është funksionon vetëm sektori mineror dhe nuk funksionon sektori metalurgjik sa i përket plumbit dhe as elektroliza e zingut. Në fakt kompanit jashtë Kosovës, si që është Macedonia dhe vendet tjera, nuk kanë levërdi që të futen në horizonte dhe të nëzirin minjera, po vinë e marin dzehen e gashme. Dhe qmimi dzehes në tregjet ndërkomtare është jashtë zakonisht i ullet në krahasem me qmimin e produktit final i cili nëzirët nga to. Dhe mos të harrojmë që fokusi jonë do duhet jetë që Trepça nga një kompani minerare duhet të zhvendoset në një kompani metalurgjike dhe njësit e tjera për cilëse të cilat i ka pasur në të kaluarën. Nostalgjia për Trepçën ja ka lidhë komë të zhvillimit të Trepçës. Për arsye se kostoja shumë e madhe e mbajtjes e 3.000 punëtorve, në fakt punëtor aktiv në Trepçë janë dikon rrëth 1.000, duke përfshirë edhe onën veriore dhe ku kontrolohet nga sërbet dhe onën jugore, do të thotë më tepër është një barë fiskale për bugjetin e Kosovës sësa që sjellë benefite. Dhe kjo mund të arrijet vetëm në përmes një mënyre, inkurajimin e sektorit privat. Dhe si bëhet sektori privat? Nuk mundemi ne me inkuraju investitorët të jashtëm në Trepç, kur deri sa kryetari një partije për nga vjen Zoti Luka ka pretendime të hapura për ta marrë në menaxhim Trepçën. Dhe ato është një konflikt i pastër interesi. Tash, ne nuk dim ai minister a i mbron interesat e kryetarit partijës vet, apo i mbron interesat e qytetarëve për arsye se qeveria e Kosovës, respektivisht Ministria e Zhvillimit Ekonomik, është aksionare e 80% aksioneve Trepçës si pas statutit edhe ligjit. Tash, si ne të bëhemi atraktiv që t'i inkurajojmë investitorët dhe t'a fusim Trepçën në bursat ndërkombëtare, si që është bursa e Londrës, kjo mund bëhet vetëm në përmes një stabilitetit të përgjithshëm politik. Unë mendoj që
partit politike në Kosovë të paktën për dy fusha do duhet të gjeni një konsensus. Nuk mundet asnjë qeveri në Kosovë, pavarësisht do të jetë plot 4 vjeçare që ta përfundoj ndërtimin e termocentralit dhe ta riaktivizoj në plotni metalurgjinë e Trepçës. Do të thotë qeverit ndrohen njëra pas tjetrës dhe gjithmonë merren me veprime ad hoc, me veprime afatshkurta, të cilat nuk gjenerojnë zhvillim afatgjatë të kombinatit Trepça. Faleminderit.